ju uroj një jetë gjatësi, aq sa t'jeni gjallë, t'jeni jetë bashkëtore, por zakonisht tek artistat ka çarje, ka xhelozi, ka mos marveshje. Si qëndron kjo në familjen tuaj? Do të thot, ne jemi marrë me dashuri, gjithse kundra ka qenë babim, sa i përket jetës bashkëtore. Kanë qenë kundra familja, se nga një e para, sepse kam qenë shumë e re, 16 vjeçare. Dyta, babi s'ka pas dëshirë të martohet të kaqëre për shkak që ai ka pas një eksperiencë të keqe në jetën bashkëtore, që është martua i ri, ai edhe e re mami im. Se patën kishin divorc. Ashtu që unë e Sokoli, si çdo çift, kemi edhe grindje, edhe doshta nuk qëllon që nuk i flasim njëri tjetrit edhe me ka një ditë dy, unë pak të njëm ashtu, Sokolja shumë i butë, shumë shpet i kalon nervozi, edhe vjen e më afron, për këtë falenderoj më shumëtit, por gjithmonë vetë kur jam pak nervoz e bej si tip leksion, jo pse jam unë më zi pres që të më afrohet, kur jena të nervozum apo diçka që nuk e gjem një gjuh. E kërësisht, përse zini? Kërësisht, biznis. Bështesi, e? Ja, kur nuk nëzime diçka personale? Jo ke bo, këta që nuk ka vim me bo, ashtu. Veç, për shemë, ma shumë nga kujdesi i investimit që e bëjmë, dhe më thënë, për të ardhmen. Duhet për njët bashkëtore të lumëtur, duhet të sakrifikuar. Sepse, duhet të kesh parasysh se çka do që të vinë, çka do që të ndërohet në jetë, çka do që të ke bo gabime njëra tjetra, dhe më thanë, kryesore është, dhe më thanë, lumëturia, jeta bashkëtore që ke zgjellë me atë përzgjellin tanë. Dhe më thanë, askush nuk mund të ndryshoj të bojnë më të bukur. Shumë kush, për shemë, thotë, jam në ngopë me këtë bashkëshorte, ose me këtë bashkëshorte, meritoj ma shumë, duhet të kam një tip që kam respektu ma shumë. Kur? Njerëzit që nuk knaqen me ata që kanë, me ata që e kanë pa dikur se është bota për ta. Për mua ka qenë Sokoli bota, edhe është. Deri një ditë, deri momentin që këta prish, dhe më thanë marrëdhënien, dashurinë apo sinqeritetin ndaj meje. Besnikëria është më e rëndësishme, do të thoja. Po, a je sinqert dhe... Jam shumë e sinqert. A vlerëson se Sokoli ka sakrifikuar për karierën tuaj? Jo, se besu se ka sakrifikuar. Sakrifica kemi edhe unë edhe ky, dhe me thanë në saj për këtë karriere, sepse sakrifica është të duhet ti me shkua me aeroplan për gjithë premteve, edhe mu këthy të hanave, apo të marteve në shpi, edhe lënë vajzën të këshpia, vetën. Dhe me thanë, vajzë a jonë, duke u bazuar nga 7 ditë të javës, 3 ditë e gjysë është me print, 3 ditë e gjysë është pa print. Kjo është sakrifica me madhe që i bëjmë na përshka karierës. Edhe sakrifica tjetër, që kite me dashtë në pasë edhe një fëmi tjetër, edhe s'kena ko. Tjetëra, sa e përket besnikëris, e lidhjes bashkëtore, ka 18 vjetë i bëjmë në verë, martesë bashkë. Asë njëherë nuk jam thyrë, jo që jam thyrë, pas njëherë nuk jam likundur, sa e përket rautisë. Edhe për këtë dua, sepse kam pas rast që ndoshta kam muj me u lekunda, po mu thyë e lunë, si çdo femër tjetër, ose çdo bashkëshort 100% që të rallëdojnë.